Publikon fotografi me të ëmën pas daljes nga Big Brother VIP. Fifi, më kishte munguar era jote. Filloret Araqi, Fifi, jave në kaluar u tërhoq nga shtëpia e Big Brother VIP, pasi nuk po ndjej mirë dhe se dëshironte të kujdesej më shumë për veten. Ajo u tërhoq nga loja ditën e enjte, një ditë para spektaklit të madh të së premtes, në të cilën po ashtu ishte e pranishme. Artistja nga Ferizaj ka folur për rrugtimin në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, donë se ishte një nga përvojat më të vështira në jetën e saj. Pas daljes nga Big Brother VIP, këngëtarja u prit mirë e ngrohtë nga miqt, të afërmit, e gjithashtu edhe nga familjarët. E njëjta së fundmi ka publikuar një fotografi pranë të ëmës, për të cilën tha se i kishte munguar shumë. Më kishte munguar era jote, nën, u shpreh Fifi. Edhe brenda shtëpisë, krijuesja e hitit Diell theksoi se është shumë e afërt dhe ruan një raport të veçantë me prindërit.